Fatkesisht atë lloj metodologjie që u ndoqi në diktaturë, ne kemi ndjekur dhe gjatë 30 viteve ku kemi vendosur emra të pastuduar, ose kemi kthyer emra të cilët me dokumente kanë rezultuar që ose kanë marrë pjesë në krime banale, ose kanë qenë pjesëtar të atyre që kanë kryer krime në këtë vend dhe ne vazhdojmë ti kemi emra rrugësh, emra shkollësh, nën duhet ishe mbledhur një komision i rëndësishëm që t'i studionte, sepse ne nuk mund t'i gënjejmë fëmijët me emra të cilët kanë peshë negative në të shkuar në këtë vendi. E qartë. Kush e mbledh këtë komision? Kush e përcakton? Po, ndjes, të ndërpreva se kemi dhe lidhjen e drejtë për drejtë dhe vjen pak me vonesë zëri. U përmend 21 dhjetori që vazhdon të mbetet në zhargonin dhe fjalorin tonë të përditshëm si 21 dhjetori, edhe pse zyrtarisht nuk quhet kështu. Megjithse pak veta e din që është në datëlindje e Stalinit, e din brezi tjetër, por ne duhet t'ia shpjegojmë, domethënë, atë që kemi bërë gabim dhe duhet gjejmë emra të cilët përfaqësojnë diçka, përfaqësojnë vlerë që nuk na bëjnë ne të turprohemi për emrat e tyre. Domethënë, ne kemi emra që mbajnë peshën e shumë krimeve dhe ne i kemi ose që i kanë vërtetuar që kanë qenë bashkëpunëtor të fortë të sigurimit ku kanë marrë pjesë në atë që ka qenë ligësia më e madhe që ka ndodhur në 50 vite dhe ne i kemi emra. Kush janë këto emra? Na thua dot ndonjë emër që kemi emra rrugash që na turpron? Shiko, un pa ta marr shembull, për shembull emrin e Kajo Karafilit që ka qenë një bandit ordiner që ka ndalë dokumenta dhe shkolla në Maminas, domethënë që i përket Durrësit ka emrin e Kajo Karafilit, domethënë. Vetëm se ndoshta shumë veta shikojnë film dhe mendojnë se ai është hero akoma. Ose kisha përmendur emrin e një personi që është ku kam bërë në shkollën fillore, domethënë që ai dije i qeshnin gjyshrit kur çonin në lule, domethënë aty.